Deputeti demokrat Dashnor Sulaj është bashkuar propozimit që PD të dalë me kandidat të përbashkët në zgjedhjet lokale. Ai propozon mes të tjerash që të mandatohet një grup negocimi me palën tjetër, mbështesim idenë kandidatëve të përbashkët dhe vlerësoi ftesën Ali Bejajt. Partia menjëherë pas zgjedhjeve të hyjë në proces zgjedhor në një afat kohor brenda 3 muajve pas ditës së zgjedhjeve të 14 majit. Kryetari në detyrë të ndajë detyrën nga kryetari i grupit dhe një deputet tjetër të drejtojë grupin parlamentar. Të mandatohet një grup negocimi me palën tjetër, thot Sula.